Nga një shkurti në të gjitha shkollat e vendit, qofshin ato nënvjeçare apo të mesme, kalendari mësimor do të psojë ndryshime rrinjësore. Një lëndë mësimore, e cila nuk do zhvillohet më për 45 minuta, por për 90 të tilla. Pra, gjatë një dite, nxënësit do të kenë të planifikuara 3 orë në vend të 6 orëve që janë aktualisht. Ne ju drejtuam prindërve dhe mësuesve të qytetit të Durrësit për të kuptuar se si është pritur ky ndryshim prej tyre. Reagimi i prindërve ishte mjaft pozitiv, sepse për ta kjo nënkupton një çantë që peshon më pak. Momentalisht, pesha e saj shkon deri në 12 kg dhe është kthyer në një problem për deformime trupore të fëmijëve në moshë të vogël. Nxënës me më pak libra në çantë dhe me më pak ngarkesë gjatë një dite mësimore. Po në perceptimin e atyre që përballen çdo ditë me këto ndryshime, çfarë do thotë kjo? Mësuesit e pyetur reagojnë në mënyra të ndryshme. Së pari, në planet mësimore nuk është planifikuar kjo mënyrë, pasi ato janë hartuar që në fillim të vitit mësimor. Së dyti, kjo nënkupton çorientim të nxënësve, sepse ka kaluar më shumë se gjysma e vitit mësimor. Së treti, ky lloj organizimi, sipas tyre, nuk është i përshtatshëm për të gjitha lëndët mësimore. Nuk është hera e parë që arsimi parauniversitar në vendin tonë përballet me eksperimente të tilla. A nuk do të ishte udhës që ndryshimet të tilla rrinjësore të nisin së bashku me fillimin e vitit të ri mësimor?